përshëndes nderuar shikues dhe juftoj në lajmet e mesditës këtu në Top Channel. Do të nisim këtë edicion pikërisht me situatën që ka sjell COVID-19 me numrat në rritje si të prekurve ashtu edhe të infektuarve. Në këto momente do ndjekim përditësimin që ka dhënë Ministria e Shëndetësisë për sa i përket bilanceve. Në 24 orët e fundit kanë humbur jetën 3 qytetarë. Një rast mjek, 69 vjeçar nga Puka, i cili luftonte prej disa ditësh në spitalin infektiv. 2 qytetarë të tjerë, një 63 vjeçar nga Lezhë dhe një 65 vjeçare nga Tirana, me gjithë përpjekjet e mjekëve nuk ka mundur të mbijetojnë ndaj COVID-19. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale i shpreh ngushëllime të afërme të ndjerëve. Vijon të ketë shtrime në spitalin infektiv. Kemi 78 pacientë të shtruar, 9 janë në gjendje të rëndë në terapi intensive, 2 prej tyre janë të intubuar. Gjatë 24 orëve të fundit, në laboratorin e virologjisë janë testuar 459 testime për COVID-19 dhe kanë rezultuar pozitiv 71 raste. Shpërndarja gjeografike e rasteve është përkatësisht 24 raste në Tiranë, 8 raste në Elbasan, 6 në Durrës, 5 raste në Krujë, Kukës dhe Lezhë, 4 raste në Kurbin, 3 raste në Vlorë, nga 2 raste përkatësisht Shkoç, Shkodër, Përmet dhe nga një rast në Delvin, Vaun e Dejës, Bulqiz, Kamës dhe Fier. Në 24 orët e fundit janë shëruar 45 qytetarë dhe lista e të shëruarve ka shkuar në 1702 që nga fillimi i epidemisë. Blerta Josifi, vajza që i mbjetoi tragjedisë në zonën e kombinatit në Tiranë, ka folur për prokurorët dhe detajet janë vërtet rënqetëse. Sipas rrëfimit të saj, e motra Anisa ishte plot 15 muaj e pajet kur e gjeti policia mbrëmjen e së njëjtës në apartamentin e tyre, pikërisht ditën që sipas saj vdiq edhe ëma Zhaneta. Detajet në këto momente do të na sjell gazetarja Anila Hoxha. Lidhemi me të tani. Anila, të përshëndes, cilat janë detajet më të reja nga kjo ngjarje tragjike? Përshëndetje Arti, teksa pritet që dosja për ngjarjen e kombinatit të mbërri nga policia këtu në prokurori për hetime të mëtejshme për veprën e shkaktimit të vetvrasjes dhe mjekim dhe moskallëzimit të krimit, burime shumë të sigurta pranë spitalit ku mbahet e mbjetuara e familjes Josifi, Blerta Josifi, ka rrëfyer para mjekëve dhe para ekspertëve që e morën atë në pyetje, menjëherë sapo ka dalë nga gjendja e vështirë shëndetësore, po edhe gjendja e rënduar mendore. Burimet sigurta më thonë se Blerta ka treguar se e motra Anisa Josifi ka ndëruar jetë në datën 27 mars 2019, pas 52 ditëve kur ajo kishte ndërprer ushqimin, pasi sipas saj motrën e kishin pushtuar demonët, thot e mbjetuara e familjes Josifi, edhe ato as e Joma dhe as Blerta nuk e kishin çuar për vizitë mjekësore. Ndërkohë, Blerta Josifi tregon përpara mjekëve dhe ekspertëve që kanë pyetur atë pra në gjendje të stabilizuar tashmë, se ëma ka ndëruar jetë në 2 Korrik 2020, pasi ajo ishte ulur në gjunjë për të lutur. Ne nuk treguam, thot, që motra ndëroi jetë në mars 2019 me shpresën se ajo do ringjallej. Ne frekuentuam, i thot Blerta më tej, frekuentonim kishën ungjillore, por nuk e frekuentonim më këtë kishë prej 5 vitesh. Ne vazhduam vetë rrugtimin e Zotit. Më tej, e mbjetuara tregon se në situatën kur motra nuk po ringjallej teksa ato luteshin, nën e bi, Zhaneta Josifi dhe Blerta Josifi kishin vendosur në mars 2020 që të vazhdonin edhe ato agjërimin. Agjërimi ka nisur, pra sakrifica sipas tyre e refuzimit të ushqimit e Zhanetës dhe Blertës ka nisur në qershor, në muajin qershor 2020, ku të dyja gratë kanë pirë vetëm ujë dhe asgjë tjetër. Më tej thuhet ato vazhdonin të luteshin për ringjalljen e vajzës, për ringjalljen e Anisës, e cila ndërkohë sipas të mbjetuarës ishte mumifikuar nga vetë e ëma dhe nga vetë Blerta. Ajo tregon se ndërkohë askush nuk e dinte, megjithëse familjarët, motra e Zhanetës, bashkëshorti i Zhanetës, veçanërisht që i kishin shumë afër me shtëpi në zonën e kombinatit, askush nuk e dinte se ndërkohë Anisa kishte ndëruar jetë, pasi ato i thoshin se Anisa është e zënë me punë dhe Anisa nuk do të dalë nga dhoma, ndërkohë që Anisa kishte ndëruar jetë mbas 52 ditëve refuzim të ushqimit. Ne, thot ajo, arsyeja pse ne mbajtëm motrën dhe nuk treguam pranë autoriteteve sapo ajo ndëroi jetë, ishte për shkak të vegimeve dhe besimit në Zot. Këto janë disa nga citimet që burime shumë të sigurta
pranë spitalit ku Blerta Josefi mbahet, më treguan dhe më thanë përmes telefonit mbi rrëfimin e të mbijetuarës, e cila është dëshmia kryesore. Por nga ana tjetër, Ardi, sapo dosja të mbërri nga policia e kombinatit në prokurori dhe çështja të regjistrohet për mos kallëzim krimi dhe shkaktim të vetvrasjes, pritet që ndërkohë të nisë hetimi për një sekt të dyshuar fetar, i cili në të vërtetë, megjithse ka mjaft zëra, nuk ka asnjë version zyrtar apo dhe jo zyrtar. E vetmja gjë që është gjetur në shtëpinë e familjes Josefi, ku jetonin 2 gratë e vetflijuara dhe e mbijetuara Blerta Josefi, ishte një libër, një bibël, disa shënime që janë dërguar për ekspertizë, menjëherë sapo policia ka thërritur nga sektori antiterrorit edhe teolog, të cilët do të shpjegojnë se çfarë ka ndodhur. Pavarësisht të gjithave, Blerta Josefi e mbijetuara insiston dhe këmbgul se askush nuk e dinte se çfarë po bënin gratë dhe se ato ndërkohë pasi kishin braktisur kishën ungjillore 5 vite më parë, ato e kanë vazhduar rrugtimin drejt Zotit sipas të mbijetuarës, vetë dhe me vullnetin e tyre. Kaq për momentin, Ardi, do të presim se çfarë veprimesh të mëtejshme do të kryej prokuroria sapo dosja të mbërri, që sigurisht veprimi i parë hetimor do të jetë hedhja e shortit për gjetjen e një prokurori, do të caktohet nga shorti elektronik, e mëtej bazuar në veprimet shumë sekrete të policisë së shtetit, do të shikohet dhe do të jetë dritë mbi sektin nëse 2 gratë kanë frekuentuar apo jo një sekt të caktuar, e gjithashtu do të zbërthehen edhe shënimet dhe rrëfimet që gratë kanë mbajtur që nga 29 marsi, atëherë kur Anisa Josefi ndroi jetë dhe gratë ndërkohë nuk i treguan askujt dhe u ngujuan në shtëpinë e tyre. Po Ardi. Mirë, Anila Hoxha, unë të falenderoj për informacionet e drejt për drejta rreth ngjarjes tragjike në kombinat që ka tronditur mbar opinionin në Shqipëri. Shohim tani më në detaje situatën me Covid-19 në Shqipëri me 71 raste të reja dhe 3 viktima në 24 orët e fundit, më shumë raste sot pas Tiranës ka Elbasani, atje ditët e fundit janë shfaqur disa raste edhe në maternitet. Por le të lidhemi me korespondenten Bruna Kërçyku. Bruna, të përshëndes, çfarë dim për këto raste? Përshëndetje, në fakt janë të konfirmuara nga Ministria e Shëndetësisë 8 raste të reja me Covid-19 në Elbasan, duke u renditur sot me njëherë pas Tiranës me numrin më të madh të rasteve dhe duke e çuar në 24 numrin e personave aktiv me Covid-19 në Elbasan. Siç thatë edhe ju, vatramendohet të jetë materniteti i Elbasanit ku një ditë më parë një infermiere rezultoi e prekur me Covid-19 në repartin e ginekologjisë, ndërkohë nga informacionet që ne kemi nga spitali janë personel tjetër shëndetësor, ata që kanë shfaqur shenja të Covid-19 me temperaturë, duke u vënë kështu edhe në izolim. Ndërkohë, një punojëse call centeri po ashtu ka rezultuar pozitive me Covid-19 dhe mendohet gjithashtu që edhe banka të ketë punonjës të tjerë, një filiali, një banke në Elbasan, pasi 2 ditë më parë drejtori kësaj banke rezultoi pozitiv, por është vënë re një mungesë koordinimi ose mospërhapje të informacionit mes institucioneve, ndërkohë që sot Ministria e Shëndetësisë konfirmon 8 raste në Elbasan, Instituti i Shëndetit Publik Rajonal konfirmon vetëm 3 raste dhe këto testime të marra në datën 3. Çka do të thotë për 2 ditët e tjera në Institutin e Shëndetit Publik në Elbasan nuk ka informacione se ku bëhet fjalë që ndodhen 5 raste të tjera, por kjo sjell edhe një mungesë të rrjedhës më pas të ndërveprimit institucional. Çka do të thotë që bashki do të jenë të vonuara në kryerjen e dezinfektimeve derisa të vijë informacioni i konfirmuar se ku janë rastet pozitive, po ashtu Drejtoria e Shëndetit Publik do të jetë vonuar me izolimin e këtyre rasteve derisa deri në këto momente nuk ka asnjë informacion. Pra në Elbasan flitet për 3 raste, ndërkohë që Ministria e Shëndetësisë konfirmon 8 të tilla. Këto janë informacione, ndoshta më vonë do të kemi informacione të reja më të sakta për shpërndarjen gjeografike dhe vatrën e infeksionit në Elbasan. Sigurisht, Bruna Kërçyku live nga Elbasani, faleminderit. Një grup shkencëtarësh i kërkojnë Organizatës Botërore të Shëndetësisë të rishikojë rekomandimet anti-Covid-19. Sipas tyre, koronavirusi përhapet nga ajri, çka e bën më ngjitës e më të rrezikshëm, më bën të ditur New York Times. New York Times shkruan se një grup prej 239 shkencëtarësh nga 32 vende të ndryshme të botës do të botojnë në një revistë shkencore javën e ardhshme një letër të hapur drejtuar Organizatës Botërore të Shëndetësisë.
Shkencëtarët kërkojnë nga OBSH-ja të ndryshojë rekomandimet për koronavirusin në mënyrë që të shmangen infeksione të reja. Ata thonë se koronavirusi përhapet nga ajri, pra virusi mund të qëndrojë pezull në ajër në ambiente të mbyllura, edhe kur dikush tjetë ajrin me viruse do të infektohet. Deri tani OBSH-ja është përmbajtur bindje se virusi përhapet përmes stërklave të sekrecioneve nga goja apo hunda, që çlirohen nga personi infektuar gjatë të shtimave apo kollës. Megjithatë, sipas saj, këto stërkala janë të rënda dhe bien shpejt për dhe. Pra nëse një person qëndron në distancë, nuk është në rrezik, dhe nëse personi infektuar mban maskë, gjithashtu stërkalat nuk përhapen dot në ajër. Por nëse virusi vërtet përhapet në ajër si shkruan gazeta, me rëndësi të madhe do të jenë masat për të parandaluar shtrirjen e tij. Masat e reja do të përfshin vënien e maskave në mjedise të mbyllura, edhe nëse personat qëndrojnë në distancë nga njëri tjetri, dhe mendohet se do të bëhen të detyrueshme maskat N95 për punonjësit e shëndetësisë, pasi ato filtrojnë edhe stërkalat më të vogla të sekrecioneve të përhapura përmes sistemit të frymarrjes nga të sëmurët. New York Times thotë se pas analizimit të emaileve të brendshme të OBSH-s dhe intervistave me 20 shkencëtar, përfshirë edhe konsulent të saj, shfaqet imazhi një organizate që pavarësisht qëllimeve të mira, nuk ecën në të njëjtin hap me shkencën. Ministria e Shëndetësisë në Kosovë njoftoi se do të ketë gjoba deri në 8.000 euro për personat fizik dhe juridik që nuk respektojnë masat anti-Covid-19 dhe ndikojnë në përhapjen e koronavirusit. Ministri i Shëndetësisë në Kosovë, Armend Zemaj, deklaroi se nga sot do të nisë zbatimi masave të reja të ndërmarra nga qeveria për të luftuar përhapjen e koronavirusit. Ai e bëri të qartë se kush nuk i respekton ato do të përballet me sanksione ligjore. Në mbikëqyrje të zbatimit të masave do të jenë punonjësit e Inspektoriatit Sanitar, Ministrisë së Tregtisë dhe Industrisë, Inspektoriatet Komunale dhe mekanizmat e sigurisë. Komunat do të riaktivizojnë plotësisht shtabet emergjente, deklaroi Zemaj. Për sanksionimin e qytetarëve që nuk respektojnë masat, qeveria e Kosovës përmend ligjin për luftën kundër sëmundjeve ngjitse. Në bazë të këtij ligji, nga 1.000 deri në 8.000 euro mund të ndëshkohen personat fizik dhe juridik, të cilët nuk e zbatojnë masën e përgjithshme ose të posaçme për mbrojtje nga sëmundjet ngjitse, kur kjo është e domosdoshme. Megjithatë, avokati i popullit të Kosovës, Hilmi Ashari, tha se nuk ka bazë ligjore për ndëshkimin e personave të cilët nuk zbatojnë masat parandaluese dhe rregullat kundër Covid-19. Edhe Ehat Miftaraj, drejtori i Institutit të Kosovës për Drejtësi, ka deklaruar më herët se vepër penale përbëjnë vetëm ata që e dinë se janë të infektuar, por nuk marrin masa për mos përhapjen e sëmundjes. Qeveria e Kosovës vendosi një ditë më parë masa shtesë anti-Covid-19. E në disa qytete ku ka rritje të rasteve të reja si Prishtina, Prizreni, Ferizaj dhe Vushtria, do të aplikohet ndalimi lëvizjes nga ora 21 deri në orën 5. Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha ishte sot në Devol ku premtoi fermerëve subvencione bujqësore. Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha ka vijuar turin e takimeve në terren në zona të ndryshme të vendit, ku në ndalesën e radhës është takuar me fermerë të Devollit. Basha tha se fermerët e kësaj zone dhe pse kanë siguruar një prodhim të bollshëm këtë vit, nuk kanë treg ku ta shesin, pasi prodhimi i eksportit ka mbushur tregjet. Gjatë bisedës me krehun e opozitës, fermerët kanë pohuar se mungon mbështetja nga shteti. Prodhimi tonë del me një kosto shumë të lartë. Dhe kur vin sa u del kosto? Kosto e patates kalon në 600.000 lekë vjetër. Ne nuk mund të konkurrojmë asnjërin nga komshinë që kemi. Ndash maqedonsin, ndash kosovarin, ndash grekun. Ai më thot mua, po mos e mbill këtë kulturë që nuk të shkon. Është shumë e thjeshtë për të thënë që mos e mbill më pataten. Po un kam investuar 25 vjet punën. Po pse nuk të shkon pataten? Për këtë. Që cilë pataten nga importi patatja e Kosovës, vjen patatja e Egjiptit. E Egjiptit aty. Dhe unë Gjatë takimit me fermerët e Devollit, Basha tha se ndërsa qeveria aktuale për 7 vite nuk mbajti asnjë nga premtimet që kishte dhënë për këtë kategori, premtoi se me ardhjen e Partisë Demokratike në pushtet do të akordojnë 100 milion euro subvencione të drejtë për drejta për fermerët shqiptar dhe do të hiqet taksa rama për naftën që përdorin fermerët. Ka rrugë tjetër për bujqësinë për të mbështetur përveç subvencioneve. E vetmja qeveri që krenohet se nuk jep subvencione për gjysmën e popullit që jeton me tokën është kjo qeveri. Me programin ton për 100 milion euro subvencione çdo vit, ne do të arrijmë jo vetëm ta stabilizojmë gjendjen e ta nxjerrim fermerin shqiptar nga kriza, por të japim kushtet barabarta konkurrencën tregun ton dhe madje të eksportojmë prodhimet e fermerëve shqiptar. Eksperti i çështjeve të Ballkanit, Florian Biber, flet për Top Channel mbi arsyet që mendon se ekzistojnë pas publikimit të beftë akuzave për Thaçin dhe Veseli. Në prag të vizitës në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, prokurorët sipas tij u trembën garancisë për mbrojtje që takimi në Washington mund t'i siguronte presidentit.
Pikpamjet e tij, Biber ja paraqiti gazetarit Muhamet Veliu. Florian Biber, profesor në Universitetin e Grazit në Austri dhe ekspert i çështjeve të Ballkanit, në intervistë për Top Channel, tregon se përse sipas tij, 2 ditë përpara takimit Kosovë-Serbi në shtëpinë e Bardh, u bën publike akuzat ndaj Hashim Thaçit dhe Kadri Veselit. Ne nuk i dimë me saktësi detajet e akuzave, por nga çfarë është thënë prej prokurorit special, ata i trembeshin një lloj presioni ndaj gjykatës për të rrëzuar akuzat. Këtë e bën si një veprim parandalues për veprimet e mundshme të zotit Thaçi apo nga të tjerët, kundra zyrës së prokurorit special. Kjo është e lidhur me samitin pasi ata i friksoheshin se ky samit mund të udhëhiqej nga ndonjë garanci e mundshme kundrejt zotit Thaçi. Në të tilla kushte, ata vendosën të bëjnë publike këtë akuzën pikërisht në këtë moment. Kjo ka lidhje me faktin se prokurorët i friksoheshin një imuniteti apo ndonjë lloj mbrojtjeje ndaj zotit Thaçi, e në të tilla kushte, kjo do t'ia bënte prokurorisë më të vështirë për të vijuar. Por ky zhvillim e ka minuar dialogun mes Kosovës dhe Serbisë? Nuk besoj se kjo në tërësinë e vet ka ndonjë impakt negativ në dialog, pasi ai takim në Washington nuk ishte i koordinuar me Bashkimin Evropian. Kishte një mori dobësish. Nisi me premtime të mëdha, por ishte vetë Richard Grenell që i zvogloi pritshmëritë kur foli për marrëveshje ekonomike. Po ashtu, u bë e paqartë se çfarë do të prodhonte ky takim nëse do të kishte ndodhur. Kosova shkonte në atë dialog pas një sër probleme të brendshme përballë një presidenti si Vučić shumë të fortë. Në të tilla kushte, nuk kishte një fillim as pak i mbar për këtë dialog. Florian Biber bën këtë koment se cili mund të jetë vendimi i gjykatës speciale pas dërgimit të akuzave nga prokurori. Mund të jetë spekulative nëse flasin se çfarë mund të vendos, por ajo që mund të themi është se prokurori ka paraqitur një çështje të qartë. Mandati i kësaj gjykate ka qenë që në fillim të merrej me raste serioze, siç janë krimet e luftës. Hashim Thaçi gjithmonë është përfolur si një person që do t'i ngriheshin akuzat. Megjithse nuk i dim detajet dhe provat mbështetëse të akuzave, por e gjitha kjo na sugjeron se gjasat janë që akuzat të marrin miratimin e gjykatës. Nëse unë do të isha prokuror, nuk do të guxoja të ngrija akuza për personazhe të një profili të lartë, nëse do ta dija që akuzat nuk do të qëndronin përpara gjykatës. Do të surprizohesha nëse çështja nuk do të pranohej nga gjykata. It would seem very surprising, and it would be puzzling if the case were not accepted, I would say. Pavarësisht pandemisë, në Kroaci dje u zhvilluan zgjedhjet me një rezultat befasues për konservatorët në pushtet. Në një rezultat befasues të cilin sondazhet nuk e kishin parashikuar, konservatorët në pushtet të Unionit Bashkimit Demokratik i Kroacisë HDZ siguruan një fitore bindëse në zgjedhjet parlamentare të së dielës. Të dhënat paraprake tregojnë se koalicioni Rinisja, i drejtuar nga Partia Socialdemokrate SDP, nuk doli ashtu siç priste, dhe në fund duket ka mundur të siguroj vetëm 43 vende në parlament. Rezultati për HDZ-n nuk është vetëm i shkëlqyeshëm, por është një detyrim që na tregon neve përgjegjësitë tona, deklaroi kreu i saj, një herazi kryeministër i vendit Andrej Plenković. Mbajtja e zgjedhjeve në Kroaci u mbizotrua nga debatet mbi koronavirusin. Vendi me më shumë se 4 milion banor ka regjistruar 113 vdekje dhe 3100 të infektuar. 2 javët e fundit atje ka pasur një rritje graduale të rasteve me koronavirus. Masat e izolimit dhe një rënje të ardhurave nga turizmi veror pritet të shkaktojnë një tkurrje prej 10% në ekonominë vendase. Australia po regjistron një rritje të lartë të rasteve me koronavirus, ndaj autoritetet morën masa deri në mbyllje kufish. Kufiri mes dy shteteve më të populluara të Australisë, Victoria dhe New South Wales, do të mbyllet pas një rritje të menjëhershme të rasteve me COVID-19 në Melbourne. Në kryeqytetin e Victorias janë regjistruar qindra raste këto 2 javët e fundit, më shumë se 95% e infeksioneve të reja australiane. Deri më tani, të dy shtetet kishin mbajtur kufi të hapur, edhe kur të tjerët i kishin mbyllur ato. Izolimi duke filluar nga e mërkura do të kufizojë udhëtimin. Kryeministri i Victorias, Daniel Andrews, tha se ishte një vendim i përbashkët me kryeministrin e vendit, Scott Morrison, dhe me atë të New South Wales, Gladys Berejiklian. Kjo është një nga ato masa paraprake, është një nga ato gjëra që unë mendoj se do të na ndihmojë në frenimin e përhapjes së virusit, tha Andrews. Ai nuk dha indikacione se kur kufiri mund të rihapet. Fluturimet me Sydneyt dhe Melbourneit janë zakonisht në rrugët më të ngarkuara në botë. Të tre udhëheqësit kishin thënë më parë se mbyllja e kufive nuk ishte nevojshme, por rritja e infektimeve ka shkaktuar alarm. Më parë shumica e rasteve përfshinin kthimin e udhëtarëve nga jashtë, por tani mbi 80% po vijnë nga brenda komunitetit. Victoria regjistroi 127 infeksione të reja të hënën, rritja e saj më e lartë ditore që nga fillimi i pandemisë.
Izraeli ka lëshuar një satelit spiun në hapësirë për llogaritë të shërbimeve sekrete ushtarake. Izraeli ka lëshuar me sukses një satelit të ri spiun për të cilin Ministria Vendase e Mbrojtjes thotë se do të sigurojë një mbikëqyrje me cilësi të lartë për inteligjencën e vet ushtarake. Izraeli vazhdon të përmirësojë aftësitë e tij të mbikëqyrjes me qëllim të mbajë nën vëzhgim armisi Irani, programin bërthamor të cilit e shesi një kërcënim madhor ndaj ekzistencës së tij. Ministria sqaroi se sateliti Ofek 16 u nis sot në orën 4 të mëngjesit. Imazhet e para nga sateliti priten pas rreth një jave. Ne do të vazhdojmë të forcojmë dhe ruajmë aftësitë e Izraelit në çdo front, në çdo vend, deklaroi ministri i mbrojtjes Benny Gantz. Kontraktori kryesor për projektin është kompania në pronësi shtetërore Aerospace Industry, ndërsa ngarkesa e satelitit u zhvillua nga firma mbrojtëse Elbit Systems. Aku i ngjyrë roz për faj të ngrohjes globale. Fenomeni ndodh në Itali si pasojë e një alge. Nuk ishte ndodhur asnjëherë në Itali, por tani bor me ngjyrë roz është parë në akullnajën Prezena në veri të vendit. Fenomeni është shkaktuar nga një algë që shkumohet kur bora shkrin, duke i dhënë të njëjtën kohë akullit ngjyrën e roz. Në një rreth vicioz, alga në anën tjetër rrit shpejtësinë me cilën bora shkrin, duke përshpejtuar thithjen e rrezatimit. Biagio Di Mauro, kërkues nga Këshilli Kombëtar i Kërkimeve, po heton fenomenin. Ekspertët po tentojnë të vlerësojnë efektin e fenomeneve të tjera përveç aktivitetit njerëzor në mbinxehjen e tokës. Bëhet fjalë për fenomene natyrore si rasti i algës, por mund të lidhet edhe me praninë e njerëzve në këto lartësi me teleferik e pista skijimi, por dhe me alpinizëm. Mbinxehja e planetit është një problem real, ndërkohë që alga nuk bën gjë tjetër përveç se e keqëson situatën. Ekspertët thonë se fatkeqësisht ajo që njeriu po bën mbi natyrën shkakton dëme të pakkthyeshme. Ne thon ata jemi në një pikë pakthim. Toka po na kthen kusurin e asaj që kemi bërë. Dhe viti 2020 e tregoi këtë, një vit në cilin gjëra të tmerrshme kanë ndodhur që nga pandemitë, përmbytjet, tërmetet, zjarret e gjithçka tjetër.